Ja ku jemi përsëri bashkë në kuzhinën tonë. Besoj të gjitha anvisat tashmë janë të vëmendshme dhe janë edhe kurioze njëkohësisht të shohin se çfarë do të gatuajmë së bashku. Në fakt ky është qëllimi, të gatuajmë së bashku recetat e zonjës Tefta. Zonja Tefta, përshëndetje. Mirë se të gjej punë të mbar. Po të shikoja që çfarë po bie diçka të veçantë me kadaifin. Me kadaifin. Nuk më rrihet pa e thënë një herë. Me përshëndetje nga anvisat se kanë çik me rak të punë. Po, patjetër. Se sta mirë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe mirë se erdhët këtu tek ne, na një herë po. Tani, unë kam menduar që në këtë periudhë të Ramazanit të bëhen edhe ëmbëlsira të ndryshme. Dhe një nga ëmbëlsira që është shumë e thjeshtë për të përgatitur, është edhe një kadaif i skuqur dhe i shërbetosur. Kemi bën një herë të skuqur, po nuk është ajo formë. Është tjetër, përsëri ndryshe. Po, dhe për këtë kadaif, kemi marë, si të thuash, kadaifi është baza, po. Arat, po. Gjithashtu një kokër vez, aromë, si pas dëshirës vanilje ose qëfar juve keni dëshirë, në regu, dhe vaj të bolshëm. Për skuqje. Për skuqje, po. Të cilën do të vendosim pas taj, është shumë e tjeshtë, është shumë e tjeshtë fare. Ma dhe mund të bëjmë, por kemi bërë dhe një shurup, e kemi këtu në tenxhere. Kemi vepruar në qikë për para që ta kishim gati, jo? Kemi vepruar për para, po. Unë kam bërë pak, sa për të serviru një pjatë, dhe kam përgatitur një gotë e qerek uj, me një gotë e qerek sheqer. Pra raporti një me një. Dhe me thë sheqer, pastaj uj, se gjithë më marim për mas sheqerin, pastaj uj. Por raporti një me një. Po, një me një, po. Kemi edhe pak cipë limoni, pastaj aromat të janë në varsi të dëshirës tuaj. Oke, ja shurupi është gati. E kemi bërë dhe shurupin gati. Zënja Tefta, më falë që të pres fjallën. Ka ndo një detaj të rëndësishëm që anvisa duhet atë din në përgatitje në shurupi që të mos gabojnë? Në thënë si, është hidhet qeqeri, hidhet ujë dhe lijet, apo trazohet, nuk trazohet? Hidhet qeqeri, hidhet ujë, po. Edhe mund të atrazosh. Trazimi është për të tretu qeqerin më shpejt, për të andimuar, si të tuash, po nuk është është kusht për të atrazuar. Dhe detaja është kjo, ose detaja është kjo që në bas valimit, fillon valimit, në bas valimit e lëm 10 dhe 11 minuta. Në regull. Pasi, shurupi i kadaifit, ndryshon nga i baklavas, edhe nga ambërsirat të tjera më të buta, do me thënë që bëhet pak më i leq, më i leq. Jo ashtë i lidhur. Po, jo ashtë i lidhur. Atëre, kalëm të anjit e kadaifis. Kalëm të më mirë të kadaifi, pasaj do të prezentojmë recetat e tjera. Po. Kjo është një mërsirë që është shumë e tjeshtë, për të cilën ne do të bëjmë gati një pjatë me letër guzhine, ku do të vendosim kadaifin e skuqur, pasaj do të shërbetosim. Në regu. Oke, atëre, mi e për mua të së mund në duhet, pasaj? Mirë. Mbajmë këtu. Shumë mirë. Në regu, dhe këte e bëmë njën. Pasaj do të bëjmë prezentimin, në? Oke. Të dy recetave të tjera. A pas kemi tre receta sot? Po. Sa mirë? Ka menduar që të kemi recet të bëjmë një me thjerzat, të cilat unë i kam vendosu në ujtë të ftot. Po. Dhe në përbërjen e vetë do t'jenë pureja e domates, do jetë karota në rende, qepa e grirë, seleno. Do t'a gatuaj me vajnë e ullirit. Sigurisht që përsaj për këtë vajrave se kemi fare problem, se për shumbull kadaifin do t'a skuqim në vaj të bolshëm gond, vaj lullet djeli. Vaj në ullirit ol Italia e përdorim gjithmonë, vaj misri po të dëshironi, edhe në qofë se keni probleme me kolesterolin, të gjitha ne siguron kompania të uta. Po. Atërë, qëfar në duhet, qëfar kemi lënë pa marë? Nuk kemi lënë gjë pa marë. O, Havania. Do t'a shtypim pak fare. Arën, pak fare. Do me thënë, mos të bëhet pluhur. Të ndjetë copë. Po. Tjeti ndjeshëm. Me qënë se është edhe këshu i mbledhur në një... Do jetë sirolele, temi, a? Sirole ose si një qofte e vogëlë. Në qofte kadaifi me ara, a? Po. Ta mam qofte kadaifi me ara. Do të rahim një kokër vez në një pjatë të thellë. Po. Të vez në kjo që kemi këtu, a? Po. Është një mbërësi shumë e thjeshtë. Ne do të bëjmë 2-3 copë, sa për të dhonë modelin. Sa për ne të dyja këtu. Po, sa.
Ta mam sa për ne të dy aftu. Po. Shumë. E rajmë mirë ato. Tani nuk bëjmë tjetër, vetëm hedhim arrat në këtë formë. Duhet të shtënë një kuj apo jo? Palosje pak. Jo, s'ka problem. Nuk ka nështë. Një palosje të tjilë. Pra është fillimisht është veprimi i thjeshtë, merret një pjesë si flok, le të themi, kada i fitë papjekur, edhe. Pikërisht, po. Ja dhe veza ura, po e lo këtu unë, ta kemi gati. Ja ta bëjmë kështu që t'jemi më transparent. Ja. Një role e madhe kada i fi. Po. E shtypu në të formë. Ose më mi të themi e tërhequr. Më e ndë pjesën tjetër, ky është një kadaif që ka qëndruar në frigorifer. Pra mund të ruhet shumë mirë në ngritësë? Po, mund të ruhet shumë mirë në ngritësë, e kemi ndjerë për pak minuta jashtë. Nësa ka rënë pak nga temperaturë. Po. Tani roletë si të doni, i bëni pak më të vogla, pak më të nda, si pas dëshirës. Është qartë, është qartë. Në që fëse shikoni që është të tharë shumë kadaifi, mund të spërkatni me pak qumësht, ose edhe me ujë direktë, edhe me ujë. Duke e tërhequr drejt vetës, në mënyrë që të bëhet më e ngjeshurë. Ja, këto të dyja po bëjmë ne. Në rregull. Nuk është e nevojshme më tepër. Atëherë këto të tjera të voi largoj, që lirojmë çik vendin, a? Kemi rrahur vezën. Do të vendosim tiganin. Na duhet vaj nxehtë, a? Ndërkohë që të ngrohet tigani, po. Shiko, do ta nxehim në fillim, pastaj do ta ulim pak, a? Në mënyrë që skuqja të depërtoj në... Në të gjithë... Në të gjithë kadaifin, a? Edhe dhe pjesa e brëndshme. Pikërisht. Qëfar nga duhet tjetër? Nja pak farë të të spëkasim. Me në qipuju. Oke. Që të bëhe dhe palosja. Po ta vëshëre e nejda. Njëra është më e butë, kjo këtu. Edhe palosët më letësisht, tjetra që është pak me e tharë, e spërkasim me qumësht ose me ujnë, në mënyrë që të marri formën e duhur. Në regu. Atere, e lëmë të ngrohet, kemi bërë dhe shurupin gati, dhe pasaj, do t'i lëmë në letrën e kuzhinës, në mënyrë që të thithet ajo yndyra e skuqjes. E skuqjes, dhe pasaj do t'i kalojmë në shërbet. Do t'i kalojmë në shurup. Nja pra, në të forma. Një vëmë të dyja që të kemi ganti. Duke edhe veza ndimon, pak edhe në atë lidhje më shumë. Në luajtje në formës, po. Pa tjetë që ndimon. Merë dhe një ngjyrë të bukur. Po. Edhe vlera ushqyese e ka. Pa tjetër. Mirë. Do presim të na ngrohet vaj. Dhe pastaj, do t'i kalojmë tek pjata ku kemi vendosur edhe letrën e kuzhinës. Atëherë shohim dhe recetën në grafik, i japim dhe një ndihmës tjetër anvisave për para se t'kalojmë kadaifët në skuqje. Ato t'kenë mundësin të shënojnë? Po, t'kenë mundësin, më duket se kemi vendosur recetat e tjera në ratë, të dyja të kripurat, si salatën, si dhe pjatën kryesore, si dhe tjerëzat. Mirë, s'ka problem, atër recetat e tjera i shojmë momentin e duhur, ndërko vjojmë me skuqen e kadaifit. Po, vjojmë me skuqen e kadaifit. Ja, kemi dhe këtu një pyruzë një tefta. Mirë, s'ka që. E kësha bërgati unë, po e lash ati në cepe harroba. Shiko, duke i lëm këtu, kjo do marri formën e duhurë. Pa tjetër.
Tani, kur vaj të ketë temperaturën e lartë, do me thënë të jetë nxehur, sa të vendosim kadaifin, sa të marri nxemjen, atëre do ta ulim pak temperaturën në mënyrë që këto të bëhen ngadalë, sepse siç e shohim i kemi dhe me vezën. Edhe i kthejmë herë pas here në mënyrë që të marrin skuqjen e artë, siç themi neve, skuqjen e artë. Gjatë skuqjes me zjarr të ngadalë, edhe kadaifi do të zbutet. Po. Sepse e dim që kadaifi nuk është gjë tjetër, vetëm është një brum i hollë, i cili është i pjekur. Po. Nuk është i papjekur. Po. Të cilin ashtu fije kam parë përgatitjen të paktën artizanale. Po. E kam parë kur kam qenë fëmijë në tepsi shumë të mëdha, bëhet një lëng me miell, mas, më duket se përgatitet edhe me pak qumësh dhe pastaj në formën e një ujice, që është ajo pajisja. Po, me ato vrimat e holla, me ato vrimat e holla. Ajo shpërndahet, e madhe është në nxehtësi, edhe shpërndahet, që bëhet pikse direkt, po. Pikse direkt. Pra është edhe një lloj pjekje, ja. Është çik ustallëk më vetë ajo punë, se thjesht ashtu e bënte kushdo. Po patjetër që, patjetër ata janë. Janë mjeshtra. Që bëjnë janë mjeshtra, po. Atëre, më duket se ula shumë, nuk duhet të kaq. Duhet që të skuqet. I japin temperaturën e duhur. Mirë. Tani mendoj që sa të skuqet, skuqet kadaifi. Shurupin e kemi bërë gati. E kemi vënë. Këtë do ta heqim, ta vendosim këtu me një lugë sit. Po. Për yndyrën e tepërt, pastaj e vendosim në shurup. Në shurup. E vendosim shurup. Në qoftë se nuk duam që të ketë tepër shurup, skuqe? Nuk e fusim brenda në shurup, por ja hedhim sipër ose e kalojmë pak edhe e heqim në pjatë. Ajo është sipas dëshirës. Ja ta shoh një çikun, ose më pëlqej ka shumë kjo puna e skuqjes, faza e skuqjes. Po. Edhe ngjyra besoj që merr. Ja, shisi e ka ruajtur atë formën, është bër atë që kishim frikë në fillim. Po patjetër do ta ruaj formën. Patjetër që do ta ruaj formën. Ja, unë e ktheva çik nga ana tjetër se nuk më rrihet. Se ndoshta duke mos marrë skuqje të shumtë nga njëri krah, merr një ngjyrë uniforme, ha? Po, vetëm që duhet, nuk duhet prishur forma, ha? Jo, jo, ja, kështu me kujdes, me kujdes. Është shumë delikate. E ja hidhi një syzonja tefta pak? Po. E shikoj kështu sikur kjo është në rrugën e duhur, më duket. Kjo do marri po. Këtë edhe pak më tepër. Edhe pak ta lëmë. Edhe pak më tepër. Tani, kur e shikojmë që ka filluar të zbutet, ja e shohim që ka filluar të zbutet, mund ta ngrem dhe pak që të marri skuqjen në sipërfaqe. Pjekjen e plotë, ha? Pjekjen e plotë. Ta lëmë çikshu në këmbë këtë në apo jo? Po, edhe mund. Nuk rri. Doja ata që ndroja nuk ndejti. Shikoj, këto mund të futen edhe në vaj të bollshëm këtu në friturë, në tenxhere. Edhe marrin skuqjen të menjëhershme. Menjëhershme, po unë kisha dëshirë që ta bëja në të formë. Ngadal, ngadal. E dukshme, ha? Po. Keni parasysh që yndyrë nuk ka fare brënda, është vetëm me arat, dhe në qoftë të se e shohim, e thamë njëherë, ja, shumë bukur ka të duat mari, në qoftë se e shohim që është kadaifi i tharë, atëherë mund të spërkasim gjatë kohës që ne e mbledhim, ha? Shumë bukur e kemi. Si kur mirë i kemi mdo. Bukur shumë. Gjithmonë do të akthejmë në mënyrë që mos të majnë në një anë ajo. Më shumë edhe po. Skuqja, po. Pastaj e vendosim këtu. Ja, tek pjata atje. Ja, ku e kemi këtu, me lugën si, dhe kemi përgatitur akullore për ta servirur me akullore. Të nxit ose të ftoft. Mirë, do më thëmë pas shurupit ka dhe akullore. Po, sigurisht. O, surprizat një mbas një këtu, o? Mund ta serviri me akullore, mund ta serviri me në një salsë, në një frute, do më thëmë manovrimet apo fantazia. Është, ja, është. E gjdo anvise është e ndryshme. Ani akullore në kemi në frigorifer, në, se po ta linë në kuna shkrinë. Pikërish, edhe në momentin e servirjes. Momentin e servirjes, në fund. Servirjet dhe akullore. E kemi një? Ani zënja tefta, si me ndonë. O, shkëtyshëm. E kemi? Ja, kjo është pjekja. Jo më shumë se kaqë. Apo skuqja e kadaifit. Ashtu si kurse e pjekim edhe në furë. Oke. Mirë, atër e heqim. Po. Këte e heqim. E lëm pak fare këtu. Dhe pasaj du t'a kaloj me një ke shurupi, ja? Në mënyrë që t'na zbutet. Edhe pse është ngrohtë, sepse shurupin nuk e kemi të nxet. E lëm njerë atje. Ta lëm këtu, a? Po. Oke. Dhe majmë të nxeren. Po.
ku kemi vendosur shurupin, e shikojmë? Është i ftohur. Po, është i ftohur. E kalojmë... Ta të marrë dy pirojnët? Ska problem. Arrova unë që duart nuk të diegin të zonjat e fta. I kam këtu pirojnët, i kam këtu. Jo, jo, një lukë më duhet. A, do lukë? Një lukë. Ja. Po që t'ja hedhësh në si përfaqe, ja? Ja. Kjo është nxet edhe e merë me njëherë. Do t'i servirim në këto? Dhe në një pjatë, shpejt e shpejt ku do bëjmë servirjen. Pastaj në fund fare, ne do të... Ta vëmë direkt. Po, do të shtojmë edhe akulloren. Po, në fund, ama. Në fund, pa tjetë që në fund. Edhe tjetra? Një edhe tjetra. Tani i bëmë që i bëmë të bëmë të dyja. Masit e bëmë një zjedhjen vetë. Okej. Në fakt, këto që nga në të plota dhe nuk është për një vetë kjo, a? Një. Një për person? Do me thënë një për person, një. Okej. Pa tjetër që një. Okej. Atëhere? Edhe shrupi. Dhe për momentin e lëmë, dërisa të vi... Për momentin e lëmë, dërisa të vi momenti i akullores. Akullores, nuk bije lëkura. Jara. Në regullë. Okej. Tani ta lëmë aty për para. Po, e lëmë aty në një vënd. Dhe pastaj do të vendosim dhe akulloren. Edhe duke vendosu dhe një gjethe mente ose bërzilok si pas dëshirës. Ja ta zbukurën. Pra mbërsirën e përgatitim në zonja. Tani, do të përgatisim... Ska gjë, lëra shu. Nuk ka problem. Se doja t'ja hapja gjethet mirë. Ska problem. Okej, kalon të recetat tjetër, ha? Tani, kalon të recetat tjetër shpejt. Njën nga recetat e tjera. Po. Se kemi dutë kripura. Kemi një recetë e cila do të ka punë për të zirë, që kemi thjerzat, të cilat janë shumë të rekomandueshme nga dietolog dhe mjek, për hekurin që kanë, mbartin, do me thëmë, për ata që janë anemikë. Janë të mrekullushme. Ose ata që zduan të bëhen anemik, i konsumojnë? Po, pikërisht. Pikërisht. Atere, thjerëzat i kemi vendosu në ujë të ftohtë me pak uthull. Kemi grirë qepën, që do t'a hedhim në tenxhere direkt. Kemi marrë një qep të kuqe, a? Kemi bërë gati gjitha, po. Atere, hedhim qepën, e cila... Do pak fare krip, pak. Pse them pak? Sa për qepën, sepse thjerëzat nuk e duan kripën tani në fillim. Thjerëzat ma si të majnë gjysëm zjerje, atëre do të hedhim kripën. Se pastaj... Sikur se veprojmë edhe me fasullet, apo dhe me... Se nga shkojnë gjithë dita duke i zjerë pastaj. Pikërisht, pikërisht. Mirë, atëre, më mile të themi se qëfar nga duhet për të përgatitu të thjerëza. Thjerëzat që janë baza. Kemi qepën që kemi hedhur në tenxhere, kemi karotat, kemi puren. Kemi selenon, që do t'a bëjmë gati tani, t'a pastrojmë pak. Dhe... Na duhet kërusja? Pak. Oke. Këtë e kam dezurë. Po, po. Thjerëzat ne do t'i bëjmë dhe do t'i lëmë në formën e vetë. Pra, nuk do t'i kalojmë, nuk do t'i bëjmë në formën e qorbës, apo supës, ha? Që kemi shtuar atje, kemi hedhur atje qepën, do të shtojmë karotat, selenon, pasi kemi pastrua nga këto fizat të cilat nga bezdisim pak, e shtojmë edhe selenon, shtojmë atje karotën. Në rende. Po, në rende. I trazojmë mirë. Dhe do të shtojmë pas pak edhe puren e domates. Atere, për të përgatitur thjerëzat, kemi vendosur njerë thjerëzat, kemi një orë, që i kemi vendosur thjerëzat në ujë me pak uthull, në ujë të ftohtë, me pak uthull. Kjo bëhet që ato mos të shpërbëhen, të rinë në formën e vetë. Pastaj, kemi grirë qepën, si që shikojmë, e kemi hedhur këtu,
në pak vaj ulliri. Kemi shtuar këtu selenon, kemi shtuar karotën të grirë në rende. Po të keni dëshirë, mund të hynë dhe një fetë pi hudërë. Këtu në masë të grirë, ose mund të alini ashtu kokët. Tani, pasi shojmë që kjo qepa do filloj të bjerë nga volumi, sepse do kaloj dhe në zjerja, të bjerë nga volumi, atëhere do të shtojmë edhe puren e domates. Do të kullojmë... Thjerëzat? Thjerëzat? Atëhere? Ne kemi këtu. Njime. Bukur. Do t'i edhim pak më vonë. Shtojmë këtu puren e domates. Zonja Tifta, sa duhet në thjerëzat në ujë, mesatarisht? Do me thënë, në ujë të ftohët me pak ucull edhe një orë mund të vjenë. Atëre, shtojmë dhe domaten dhe këtu do të shtojmë ujin. Ujë, mund të kemi lëngë mishi, lëngë pule, lëngë mishi, si pas dëshirës. Por të mendojmë që nuk kemi asë një gjë, në të shtojmë ujin. Pasi e dim që thjerëzat kanë një vlerë të jashtëzakonshme. Do të shtojmë ujë të ngrohtë në mënyrë që ta ndihmojmë të zihej dhe shpejt. Kur të filloj të valoj, atëherë do të shtojmë thjerëzat, ha? Po. Atëherë, për këtë arsye, ne do të shtojmë, vendosim kapakun në mënyrë që të na zihej shpejt. Okej. Atëherë, kemi bërë një recetë. Kemi përgatitur kadaifin për ëmbërsirën që mund të kemi në drek, në dark ose në mëngjes herët. Në bakt, po. Po. Kemi... Në mëngjes herët për ata që agjërojnë, no? Për ata që agjërojnë, sigurisht. Kemi përgatitur gjithashtu dhe kemi përgati tenxheren me për thjerëzat. Ku? Kemi edhe vajin e udhirit, kemi shtuar qepën e grirë, kemi shtuar selenon, kemi shtuar karotën në rende, kemi shtuar dhe domaten pure. Dhe kemi shtuar ujin për masën e mendojmë të thjerëzave që do hedhim dhe vendosim kapakun të valojmë. Basi të valojmë, nuk kemi hedhur kripë. Pak fare, mund të them asë një këshu. Një të kapur. Një të kapur. Po vazhdojmë gatimin, ndërko po meremi me thjerëzat në njërën të nxere dhe tek këti gani kemi bizelet edhe qepën e thata. Atër zënja tek të regojmë pak me detaje se qëfar po bëjmë? Shtuam thjerëzat e këmasa me domate, karota, qep, selenon? Po, do me thënë, dhe përgatitja me qepën, karotën, selenon, puren e domates, kemi shtuar dhe lëngun, kavaluar dhe tashi kemi shtuar thjerëzat. I lëngë të zijen, në gjysë në zjerje do të shtojmë kripën. Kjo mbaroj. Atere, kemi vendosu një tenxhere me ujë, në cilën do të shtojmë pak kripë. Dhe do të shtojmë këtu makaronat. Ndërsa këtu kemi vendosur qepën me bizelet, janë ka urdisur pak, do të shtojmë ujë të zihej. Do të bëjmë një salcë me bizelet. Në mënyrë që të bëjmë salcën e makaronave. Pra, kemi përgatitur thjerëzat, do t'i lëmë ato të zihej, kemi vendosur makaronat të zihej, kemi vendosur bizelet të zihej me qepën për të bërë një salcë me makaronat. E vendosim të këtu, pastaj do të shtojmë dhe kripën, piperin e zi. Zonja Tifta, këto na duhen? Për t'i dhënë, po, na duhen për një salatë. Tani, shpejt e shpejt, sa të përgatisim këto, sa të bëhet dhe kjo salca e cila do kaloj në frullator që të bëhet në formën e kremit, pastaj do të shtojnë makaronat, dhe është gati, baron, çdo gjë. Ne kemi këtu për para. Kemi këtë salatën jeshile, kemi kajsit, si që shojmë, kemi disa qiqra, kemi rukollën që e kemi lare, kemi vendosur të kulloj, pak djatë
kaçkaval dhe do të bëjmë një salatë, të cilën e bëjmë gati tani. Ja. E presim në këtë formë, e presim me duar, si pas dëshirës si t'ja japim formën. Vendosim në një tasë. Ku atje do të bëjmë gjithë përzierjet, jo. Jo. Ku do të bëjmë gjithë përzierjet. Shtojmë këtu edhe, si që thamë pra, rukolën, të lutëm e pak, disa gjethe. Bizelen do të alëm shumë të zirë, apo? Po, do të zirën pak, edhe pak sa të. Dhe pasaj do të kalojmë në frullator. Dhe do të shtojmë atje makaronat, Ja, pra, dhe një salat me rukola, me kajsi. Kemi zjedhur disa qiqra të pjekura, në mënyrë që të bëjmë ato thyërje në bucis të gjetheve me kajsit. Po për para se të vendosim kajsit, do t'i japim shije gjetheve. Duke shtuar këtu, pak nga aceto. Kjo është një lloj usulla e përqendruar, e përqendruar, patjetër. Është kremoze? Po, kremoze. Madje edhe për frutat përdoret shumë mirë, a? Pikërisht, pra. Mund të përdorni këtë, mund të përdorni një koncentrat shegës, Do ta përzije pak me pirun, se në fakt juve mund ta përzijeni edhe me duar, Edhe me duar. Pra nuk ka nevoj për vaj, fare. Bëm një përzjerje të mirë, po kure bën me duar, sigurisht që do të bëhet akoma dhe më mirë. Atëhere, bëm gati pjeshkën të kajsin. E presim këtë. Sikur se mund të presim mollën. Në këtë formë. E shtojmë këtu. Ja dhe një tjetër. Ja një salat pra, shumë e thjeshtë. E hedhim këtë salat në salatierën që ne kemi vendosur këta shtuar. Ose në një pjatë, nuk ka problem. Në taj edhe në një pjatë, në një nga to pjatët. Ja, ja, ku, shumë. Êshtë një salatë shumë e freskë, të? Atëhere, i vendosim këto. Dhe duke i shtuar dhe pak nga aqetua që ne gjithashtu dhe djathin, në? Këto djathin në qëfar forme do t'ja shtojmë? Edhe djathin me qërusën e patates në formë të shregut dhe salatën e kemi gati në regu e vendosëm i salatën atje atëre kalojmë këtu marim Bizelet i vendosim tek ena ku do t'i kalojmë në frullim.
I kalojmë në frullim dhe i vendosim në një pigan. Pra, pas grirjes do t'i kalojmë dhe njërë në tiganë? Po. Atere, pas i bëjmë salatën, tham që do të shtojmë edhe qiqirat. Është në regu të tiganë? Sepse gjatë kohës i hedhim aceto e koncentruar, nuk duham që qiqirat të preken në acetua, në mënyrë që mos të bjerë ajo shija krokante. I majmë dhe shumë. Atëherë këtë e kemi në rregull. Prezinat e ftonatme. E kalojmë këtu. Ku do të kalojmë edhe makaronat, që të bëjmë përzierjen bashkë. I provojmë makaronat, nëse janë apo jo gati. Shumë mirë kemi. Gjithashtu kemi lënë edhe këto dy bizele që do t'ja vendosim si përë të hapura, që i kemi zirë tek makaronat. I provojmë dhe përkrypën, pak fare vaj ulliri do t'i shtojmë si përë dhe makaronat janë gati. Ja, pra një makaron me kremin e bizeles. Atëre, kemi përgatitur sot një kadaif ku në momentin e servirjes do të shtojmë akulloren për ta bërë ato akoma dhe më të rejtëse dhe më të shishme. Kemi përgatitur një salat që në përbërin e saj ka salatën një shile, rukola, gjithashtu dhe kajsi dhe pak qiqra. Këtë e kontrollojmë për kripën, po do dhe pak, i shtojmë dhe pak piper të zi. Dhe të shëmë pak fare vaj ullirin. Gjithashtu. Mosaron që kemi dhe thjerëzat, o? Po, po, pa tjetër. Gjithashtu dhe bizelet kokët dhe një lëmbë në pjatë. Këte e kemi në regu. Dhe vendosim në një pjatë. Dhe është shumë mirë. Ti vendosim këtu të kjo pjata? Të pjata me gropë? Po. Ja këtu, a? Mirë. Në kanë vetur dhe thjerëzat. Tani kemi thjerëzat, do t'i shohim. Do jenë të lëngshme. Janë si një formë qorë, dhe thamë. Po. Pra nuk do t'i grim, do t'i lëngshtu. Jo, nuk do t'i grim, do t'i lëngshtu që janë. Ndjekim në grafik dhe recetën e thjerëzave? Po.
Tani, me thjerzat, kemi dhe një moment tjetër. Në qofë se dëshërojmë, thjerzat që t'i lëmë dhe pak më të lëngshme, bëhen dhe të shishme, kur pak fare mjell mund t'ja skuqim, t'ja kaudisim, dhe ja shtojmë masës, dhe pasi nuk kemi duke i fruluar që ato ta nxjerrin atë... Të bëhen të plota nga grirja, po. Nga një herë, edhe pak fare mjell mund të skuqet, dhe mund t'i shtojt të thjerzave dhe lijet të valojnë dhe njerë në mënyrë që lëngu i tyre të lidhet, ha? Po. Atëhere, bëjmë servilje? Nuk e di, në mjofton regjia për kohën si jemi në minuta. Bëjmë një përsëritje një herë, pas ta. Po. Kemi minuta mjaftushëm, shtu që... Dur, po. Këte e iqim, edhe i lëm kohën e dur. Atëhere, duke qënë se jemi tek thjerzat, kujtojmë një procesin e thjerzave? Atëhere, tek thjerzat, ne kemi përgatitu një pjatë me qepën, me karotat, me selen. Kemi grirë qepën imët, ne kemi hedhu në vajnë e udirit, pa unë dzehur vajnë, pas taj kemi shtuar selen, karotën, i kemi kaudisur ato, sa kanë filluar të bijen pak nga volumi, dhe pas taj kemi shtuar puren e domates. Kemi hedhu lëngun, qëfar ju të dëshëroni, uj ose lëng mishi, lëng pule, dhe... Pasi ka valuar uj, atëherë shtojmë thjerzat. Në gjysmë zierje të thjerzave, do të shtojmë kripën. Kështu që ne do t'i provojmë, e do të shtojmë. Nëse thjerzat janë gjysmë të zjera, do të shtojmë edhe kripën. Po. Ja shtojmë edhe kripën. I lëmë dhe pak të valojnë me kripën. Edhe i kemi në regull. Mirë. Atëherë, kemi përgatitu dhe një pjatë me makarona, pene. I kemi bërë me salcën e bizeles, ku kemi kaluar bizelen me një qep në tigan, me vaj udiri. Dhe i kemi shtuar ujin për të zier. Pas i ka zier, i kemi kaluar në... frullator. E kemi hedhur këtë krem në tigan për sëri, atje ku do të kalojmë dhe makaronat. Dhe pasi kemi zier makaronat al dente, i shtojmë tek salca që ne kemi përgatitur. Të cilës mund të shtoni dhe pak piper të zi, mund të shtoni në një erë si ju të shëroni, si kopërn, apo pak në energjik, apo majdanozin. Zakonisht majdanozin. Kemi përgatitur një salat me kajsi, me salatën jeshile, gjithashtu me rukola, të cilat i kemi përzier, duke jedhu pak aqeto për t'i dënshije. Kemi shtuar kajsin, pas i kemi shtuar kajsin, kemi shtuar dhe pak aqeto, që dhe kajsia të marri shien e aqetos të koncentruar. Kemi shtuar dhe djatën sipër, ose e vendosim në anë, ose e vendosim sipër, edhe qiqrat e pjekura, të cilat... Ilash atje që të jenë të dukshme. Mund t'i përgatisim edhe vetë, do me thënë, i vendosim qiqrat kokor në ujë, në darkë, dhe pasaj i pjekim ato, po, i lëmë në darkë, pa, të nesërmen, ato do të zbuten, edhe pasaj i kalojmë në pjekje. Kemi përgatitu një kadaif, ku e kemi mbledhur atë në formë në roles, me ara brënda dhe e kemi kaluar në skuqje. Basë skuqjes e kemi kaluar në shurup, pasi e kemi lën pak në letër guzhinet marja të ndyrën e tepër, pasa e kemi kaluar në shurup. Serviret me akullore, mund të serviret me lëngë frutash, mund të serviret me salcë frutash, mënyrën e servirjes mund të përcaktoni dhe vetë. Nëse është momenti, mund të nxjerrim. Urdhëro, duhet të servirim dhe thjerzat? Po, atëre, servirim edhe thjerzat. Tek tasi, pa e kemi në formën e gjellës. Edhe më të lëngshme mund të lëma. Atëre, shikojmë si mas... Si të jetë lëngë, pranda e shikoni. Tek lëngu mund të hidhe dhe pak... ose mund të skuqjet pak mjell, edhe i shtohet thjerzave dhe lihet 4-5 minuta të zjejnë, në mënyrë që dhe lëngu të lidhet.
Ndërkohë, vendosëm lakulloren tek kadaifi. Ndërkohë, lakulloren. E kam marrë këtu, e kam këtu. Ah, e ke. E nxorë atë. Mirë. Vendosim lakulloren. Ja, e ke aty dugën të natës. Kaqë. Ja, edhe mbërësira e onë është gati, ja. Atëherë, 4 pjata kemi servirur për juve sot. Besoj që kemi qenë shumë të larmishëm, praktik, dhe ju kemi dhëmë shumë alternativa për të gatuar ju vetëm për sot, por dhe për ditët e tjera. Këshu është kur të ngacmohet fyti me aromat të mira, le të themi, me një larmi dhe më shumë për bërës të shëndetë. Që më këllumë që nduar zonja Tefta, në knaqë e sot, besoj dhe anvisat janë knaqër shumë. Mendoj se po. Dhe besoj që edhe nesër do t'i kemi këtu të mbërthyera për gatuar së bashku, pa tjetër që recetat të tjera bashkë në zonjën Tefta.